Rruga shtat Shalianit në qytetin e Shkodrës vjen të jetë amortizuar prej më shumë se 20 vitesh, pavarësisht shqetësimeve të ngritura ndër vite nga banorët nga institucionet përgjegjëse, ende nuk është marrë asnjë mas. Për shkak të rreshjeve të shiutur, rruga bëhet pothuajse e pakalueshme, kryesisht nga fëmijët të cilët lëvizin për të shkuar në shkollë. Një ndër banorët e KS Lagje, Luigi Zefi, tregon se kërkesat ndaj institucioneve përgjegjëse kanë qenë të shumta, por ende nuk i është dhënë zgjidhje kësaj problematike. Jeren ku disa herë krashku te kryetari bashkisë. A gjenoj zotit për fëmijët kur kalojnë në shkollën këtu, që smuan me kalu. Te fshir, edhe për mua, është fshir për gjithkënd, edhe për makina, për gjithkënd është fshir me kalu këtu. Sipas tij, institucionet përgjegjëse interesohen vetëm në kohë fushatash elektorale. Jo, jo, zvin, asnjëherë tjetër. Jo, kur kanë fushata, turrën këtu, hajde këtu, voto për mua, voto për atë, e keni gati i bëjmë tonë. Kur jeni punës, s'bën asistën, asistën. Kjo situatë e përsëritur prej vitesh nuk po gjen zgjidhje pavarësisht shqetësimit të ngritur nga ana e qytetarëve. Amortizimi i rrugëve është një ndër fenomenet më të përhapura në qytetin e Shkodrës.